Pas kësaj, zonjat e shijuan muzikën, vallëzimin e humorin. Vesante, që në një vjetë këtë lakëshur, ka vesh për me kolla atmosferin, u dosh mi morë edhe kënotat. E më t'ja oblos, e zemrë më t'ja oblos. Mi t'i qitë krejt kënotë ashtë të nëskim. A na, diqish, nasi më lakëshur, ka kremit halosi me morë, si. Mos t'ju vjen morë, se por atë nishtë të drejtë që kjo t'ja morë. Qysh u ndjeve në mesin e kusherinave? Pak përgjithsi, për arsye se humori gjithmonë është i ndjeshëm, edhe ata që i bojnë anë me kesh, ata na shohin shumë neve si humorista, si t'lirisi, po dhe më thonë veç një humorist më në kupton kur t'hinë para 500 vetëv, e kupton vetën mrena vetës tam, dhe më thonë një farë adrenalinë, një farë emocionin, një farë, po përndryshë të e për mirë se shumicën i njofë, keni mujtë me vrejtë edhe që shumicën me hemra i këmë thirë dhe që perfekt, të e për mirë. Katë në mesin e 500 bjav dhe të gjitha i ki kusherina. Po. Roli ka që kisha ato nuk të kanë ftu. Po, zakonisht të ashtë kemu fut, si ndarës në fut në skenë me një problem, për arsuj se atë problem me rejderi në fund dhe me nëzirë humor. Do më thoni hina me problemin që së më kanë thirë, kjo organizim është pak maj veçant, për arsuj se është një iftar, pak ma shumë se iftar, për arsuj se jenë mbledhë këtë e bia zbashku, e kam bo një grup, ku në këtë grup do të funksionoj, do më thoni, gjdo ankes që bëhet, do të quhën gjitha në kam për me japëndim për një bitje të qoftë është në kushte financiare, zotën arrujt në ismunje, do më thonë gjitha e ka një grupë Facebook ku jenë mledhë gjitha, bravo ju koftë, dhe indimoj njëna tjetërës. Nuk do të thëtë që i njëfë gjithë, pra asyë që na i nafë shumë familje madhe, edhe nuk do të thëtë që unë i njëfë gjithë këto obia, po vetë po këti bi e ka të shihëretin e vetë. Kështë që unë u knaqa shumë që isha në këtë mes të bijave. Edhe jëmë dhe në Ali këtu nga qyteti Bodojevës, edhe i kom afer me shpi, edhe i kom kojshit më shumë, edhe i respektoj shumë, edhe kom delin dhe këtë ansin që më kanë zgjedhë mu thonë për tim, një iftar iftuam për bia të bëhqërme. Qysh po ndjehë është të kësa po isha kritë këtu bia bashkë? Se është e rallë? Po si zakonisht tash zdo, do më zdo njeri ka dhe bia të veta dhe unë jem shumë indi shumë, kur për ishqa dhe po përqenjë shumë që ka shumë kalablak edhe është, këtë Kosovën është, besoj që mund është mi mledhë, kështu është problemi mi bo bashkë gjithë këto bia, se ka shumë ka që ta. Pas kënaqësisë që e përjetuan, kjo mbrëmje pati edhe karakter humanitar. Gratë u bën bashkë për të ndihmuar kushërirën e tyre, e cila nuk qëndron mirë financiarisht. Edhe kemi marrë si aksion humanitar, e kemi një bi, kështu që ti ndihmojmë edhe asaj, sa do pak ta zbutëm. Ne qëllimin e kemi pas të jemi të bashkuara, njëherë që të bashkohemi, po e kemi bëdhe një organizim, në dy arka, ku do t'i ndihmojmë një bijës tonë që e ka fëmijën e hendikepuar dhe një ark tjetër ku do t'ju ndihmojmë ndihma disa bijave që kanë kushtet financiare jo të mira. Ky ishte takimi i parë kaq masiv mes bijave bleqçori, por i cili nuk do të mbetet i vetmi, pasi qëllimi i organizatorëve është të mblidhen më shpesh dhe të takohen me njëra tjetrën.